Plot 99 persona janë arrestuar në një mega operacion të zhvilluar nga policia italiane. Mes të arrestuarëve janë shqiptar, italian dhe grek. Hetimet kanë nisur që në maj të vitit 2012 nga policia e Breshës. Aksioni është shtrirë në disa shtete të ndryshme të Europës, si në Holandë, Spanjë, Greqi, Belgjikë dhe Bullgari. Gjatë hetimeve, policia ka sekuestruar 5 tonë kokainë, mira kilogram të tjera kanabis që prodhoi në Shqipëri e dërgoi për në Itali me skafe. Sipas policisë italiane, organizata ishte e përbërë nga disa pjesë që kishin punën të ndarë. Shqiptarët dhe grekët merreshin me trafikimin e drogës drejt Italisë e vendeve të tjera, ndërsa organizatat e tjera merreshin me shitjen. Gjatë operacionave janë sekuestruar edhe 4728 kg kanabis sativa, 850 gram heroin, 554.000 euro, 7 makina, 5 peshore e tjerë.